Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi sot në katërvjetorin e ndarjes nga jeta të ish-kryetarit të Partisë Demokratike Shqiptare Arben Xhaferi bëri homazhe tek vari i tij në varrezat e qytetit në Tetovë. Arben Xhaferi ishte politikani që solli një frym të re në skenën politike mbar shqiptare. Përveç se u dallua si politikan i zgjuar dhe intelektual i përmasave kombëtare, ai u dallua edhe për opusin e pasur të analizave dhe kolumnave politike, studimeve dhe shkrimeve publicistike, të cilat shkruen për thellësinë e mendimit dhe qasjen intelektuale. Ai ra në gjendje kome për gati 7 ditë dhe shkaku bë një hemoragji cerebrale në trunë, që pati mbrëmjen e 8 gushtit rreth orës 21 në banesën e tij në Tetov. Ish-kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Arben Xhaferi vuante nga sëmundja e Parkinsonit, që ishte edhe shkak për tërheqjen e tij nga aktivitetet partiake. Arben Xhaferi lindi në qytetin e Tetovës më 24 janar të vitit 1948. Xhaferi ka qenë deputet i Parlamentit të Maqedonisë që nga viti 1994. Ai synonte krijimin e një sistemi dy dhomash në institucionin ligjvënës. Në kohën e konfliktit armatosur të vitit 2001, partia e tij ishte në pushtet. Ai është një nga nënshkruesit e marrëveshjes së Orit, por me zvarritjen e zbatimit të saj, ai synonte një marrëveshje të re midis shqiptarëve dhe maqedonasve. Xhaferi njihej për opinionet filozofike gjatë paraqitjeve në media dhe është autori shumë eseve dhe artikujve analitik pas tërheqjes nga politika aktive.